Ndëgjeni një ngjarje të vërtet që ka ndodhë në borin e Qabës. Në bërë Qabës. Kush u konë në Qabë? Allahu ishala kabul në kabu. E në tjetë që s'kanë qenë, Allah ja mundësot më shku me bo zjarët Qabë. Një hoqë i madhi ndëruar i cili jeton dhe pranë në Egjipt, Muhammed Hasani, është dëshmitari okular që po e shakë këtë ngjarje. Thot hoqë i ndërum duke zbrit me hi në bërë Qabës. Tu afru të qabja e shpia zes. Thot po e shoh një burt jemenit, i kishë ngrit duart e ti, e lut Allahun me përgjërim. Nuk i ndaleshin lotët për kushtimi madh, duke e lut Allahun, i përullur, i thym para Allahut Rabbul Aleminit. Thot kër e kom pa atë burt jemenit, sa ata e kanë një veshën specifike që i dalon njëri, thot jom shku, jom afru afër tina kadale, mës me i bozhur, mës me ahup koncentrimin. Thot edhe jom lidh namaz, i kom fa dy rekate nga ti. Kër kom jep selam, hala aj të e lut Allahun para qabës, me përkushtim, me përgjërim, me lot, me vaj. Thot në ato momente ka ardhë një bur i hishëm, një zotni, e ka nxirr një sasit madhe të hollave, e ja ka futë në gjep. Falem një, harova një detaj. Para këti veprimi, thot i ka ardhë këj bur, këj zotni, i ka thonë selamu alaikum. Thot aj asë nuk po i ullë durt, nuk po e dëgjan. Njeri unë ndonjëherë kur koncentrohet në një pun, aj edhe nuk ndin. Thot aj më pas, i ka shti durt, e ka nxirr një sasit madhe të hollave, ja ka futë në gjep. Thot këj po vazhdan ashtu. Ka vazhdu edhe pak ko, thot i ka ullë durt, kër e ka përfundu doan, e ka shti dorën në gjep. Kër i ka pa kret atë sasit madhe të holave, thot ka nis me kesh. I ka shti të holat në gjep, ka fillu me kajt, i ka qu durt prap, doa po dhe. Këtë të në konë hoxha për i rinë, s'pe një këtë që kjo është një pej hoxha larët majtë dunjas. Në qabe, gjithë s'ka shë njeri, tylli far njeri, tylli far muslimoni, gjithë kush e ka halin e vetë. Kër i ulli durt, ju ka afru ki hoqa, i ka thonë, pash Allahun, qka puna? I ka thonë, qka po të interesan ty? Thot, nuk largona prej te e pa më kalzu, qka kjo pun? Qka boni vaki? Thot, qërë për djallja? Klak. Thot, jom ardh prej jemenit, veç Allahu jem e din qfar dertje kom pas. A e din? Kur njetën teme nuk e kom lut askon pas Allahus? Kur njetën teme nuk i kom lyp as kujt, as gjo, veç Allahut. Jëm ardhë edhe undala para shpisti, thash ja Rabbi. Jëm ndal para bejtullahit, mos më korit, ja Rabbi, mos më korit, ti ma din halin. Thot nuk e di kur se kom pa këtë njeri, tri herë ma shumë më ka jep pare se sa kom pas nevojit. Kjo është kur robi i pështetet Allahut të varë këvatala me krejtë mendjen e ti. Ja dërzon Allahut jetën e ti, ja dërzon Allahut mendjen e ti, ja dërzon Allahut shpirtin e ti. O të mirët ne, po Allahu i ka dyrë të hapëm gjithmonë, për me lutë Allahut nuk ka nevoj me të rëki derën, se ki derën hapër. Vetëm a ka të atilë që dojnë me lut Allahun të baraka wa ta'ala. Allahu na i pranov doat tona. Allahu mos na kthehet me duar.